Hesht dhe dil prej ti. I thot Krishti, kjo flargo që kishte pushtu personin mranda në sinagog. Po një aty mranda në sinagog, ku ashtë vani shajt, por nuk ishte pushtu realitetin e sinagogës, por sinagogën e mrandshme, atë vendin e shajt të mrandësisë tonë, një kytë synon me pushtu kjo flargu, të nga demoralizu, të nga bo mundi në fajt, të nga bo mundi në siklet, të nga bo mundi të padubishëm, të pavler, e Krishti I thot hesht një këty në zonave, zhurmave, të cilat nuk në lojnë të qetë, që nuk në lojnë mundi të dubishëm, që s'në lojnë mundi të dashtëm, që s'në lojnë mundi të përkrahun, që në bojnë mundi të pa aftë. Lene Krishtin t'i thonë son të hesht gjdo gjoje që ty të trishton, gjdo gjoje që ty të shkatron, sepse a I dënë me të pa vend të shajt, ku dënë me banuaj, cilin dënë me shtru dashnin e ti, sepse t'ka bo tafë për një të arritje, mos e lenë zanin e t'keqes, me pushtu mërënsin tane, me demoralizu e me të shkatru.